Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do të jeni në shoqërinë time deri në orën 13:30. Nisim në fakt të transmetim me Shtypin e shkruar. Gazeta e parë për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare, e cila hapet me këtë kryetitull: Sherr mes Ramës e Bashës për deputetin e Merkelit. Krish Baun kritikoi ecurinë pas raportit të KS, kreu i PD-s fushat të shpifje ndaj tij. Reagon kryeministri: nuk e kam mik, por e respektoj. Luli ndaloje Baltën deri në qershor, ndërhyn Doris Pak, nuk shiten e blihen të gjithë si ti. Në faqen 2 dhe në faqen 3 të Gazetës Shqiptare. Pjetër Marku, jeta në bunker, e kullën e braktisur, roj me uje, sheqer, historia e 55 vjeçarit që vrau për kanun. Më shitën në motrën, smëlan të varosja babain, më poshtëruan edhe gruan. Një shkrim ky nga Armir Mehaj, do të mund të lexoni të plot në faqen 6 të Gazetës Shqiptare. Për vjetori i argjënt, sot 25 vjet Gazeta Shqiptare, historia një marke të gazetarisë që u rrit e u formësua në çerek shekulli të demokracisë. Më 22 prill 1993 nisi publikimi një prej gazetave të para të pavarura në vend, në faqen 10 dhe në faqen 11 të Gazetës Shqiptare, të nderuar shikues. Dash korupcioni në Shqipëri përhapur në të gjithë qeverisjen, në faqen 5, abuzimi me lejet e legalizimeve, 20 punonjës të Aloiznit në hetim. 4500 punonjës të burgjeve në sitën e vettingullit, janë 200 të prekur në faqen 6. Mashtrimi me tollonat e naftës, kërkot menaxheri bllokohen asetet në faqen 7. Ashtë vepra e Barletit, burimi kryesor për Skënderbeun, do të mund të lexoni në suplementin Milosau ditën e sotme. Ndërkohë, shohim edhe opinionet e ditës. I pari vjen nga Peter Sturm, problemi korean dhe zgjedhjet e mundshme në faqen 21. Opinioni tjetër në faqen 22, këtë radhë vjen nga Jorida Tabaku, tepësia e tenderave. Këto, të nderuar shikues, ishin titujt kryesorë sa i përket të Gazetës Shqiptare. Ne sigurisht, si çdo herë, do t'i rikthehemi edhe një herë në fund kësaj të përditshme për t'i parë titujt e saj kryesor. Kalojmë këtë radhë tek Gazeta Panorama. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: taksa e pronës, çmimet e apartamenteve si ka ndryshuar në kryeqytet, sa do të paguhet për çdo shtëpi dhe ndryshimi i çmimeve të apartamenteve gjatë 10 viteve të fundit në kryeqytet, ja si do të llogaritet taksa në faqen 6. Debati për biznesin, Rama, ne i kemi ulur taksat, janë bashkitë që kanë rritur tarifat. Kryeministri flet për politikën fiskale, Ahmetaj nga ulja e taksave përfituan 500.000 familje në faqen 4 të Gazetës Panorama. Statuti i ri, Basha flet për ndarje të historisë në Partinë Demokratike. Do transformohemi, Topalli refuzon ftesën dhe akuzon për përçarje në faqen 5. Raporti i Dash, korrupsioni i përhapur në të gjitha degët e qeverisë në faqen 3. Për integrimin, Rama e Basha përplasen për deputetin e Bundestagut në faqen 2. Skandal me legalizimet, KLSH pa ditë 8 zyrtar të Aloiznit në faqen 10 të Gazetës Panorama. Vath në vesh nga Edmond Tupja e Verda në faqen 21, do të mund të lexoni të plot. Gjurmëve të Skënderbeut në Has, një opinion ky nga Ndue Dedaj. I plot vjen në faqen 23 të Gazetës Panorama. Evazioni fiskal, një kancer që vret ekonominë dhe ushqen pa barazin, nga Klodian Muço. Ky shkrim, ky opinion vjen në faqen 20 të Gazetës Panorama. Në suplementin Unë gruaja të Gazetës Panorama, sot do të mund të lexoni aktorët kundër shëmbjes së teatrit, pse do të vazhdojmë të protestojmë, nga faqja 13 deri në faqen 18. Këto dhe të tjera shkrime në suplementin Unë gruaja të Gazetës Panorama. Këto ishin dhe titujt kryesor të Gazetës Panorama, të nderuar shikues. Kalojmë këtë radhë tek Koha Jon, titulli kryesor i kësaj të përditshme. Koha Jon sot të hapet me këtë kryetitull: Gjermani mund të tërbon në qeverinë në faqen 2.
Rivalet sulmojnë Top Channel me fake news në faqen 2. Petrit Vasili, Amerika foli, Shqipëria po rënohet nga korrupsioni në faqen 6. Edi Rama ndëshkim për abuzuesit në hipoteka në faqen 9. Certifikatat e para, flet Ministri Gjiknuri, do japim statusin për naftëtarët në faqen 8. Reagimi Topalli kritika Bashës duhet të largohet, shkatroi Partinë Demokratike në faqen 7 të gazetës Koha Jon, të nderuar shikues. Ministria Manastirliu këtë vit reabilitojmë 80 qendra shëndetësore në faqen 8. Përparim Spahiu, taksa progresive e Ramës po varfëron shqiptarët, flet deputeti i LSI-s në faqen 6. Ish presidenti Bamir Topi, disa kanë vendosur të mbjellin sherre, bashkia mbjell pem në faqen 12. Deklarata, raporti i Dash, Edi Paloka, Trump i lëshoi raketat për Kim Ramën, pritet shpërthimi në faqen 6 të gazetës Koha Jon, dhe këtu të nderuar shikues kemi përfunduar edhe me titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Për të kaluar tek një tjetër e përditshme, do të jetë radha e gazetës Sot. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: Amerikanët godasin sërish Metën, Dash akuza KLD se po mbron gjyqtarët e korruptuar. Ultimatum prokurorisë të nis luftën ndaj zyrtarëve të lartë. Në faqen 2 dhe në faqen 3, jasi prokurorit në Rrethe kanë dështuar me luftën ndaj korrupsionit, vetëm 63 arrestuar gjatë 2017-ës, asnjë procedim penal në 11 rrethe. Vendimi për negociatat në qershor, agjensitë shtetërore hapin dosjet e korrupsionit dhe pastrimit parave, pritet arrestimi një politikani të lartë në faqen 5. Ja gjendja e arsimit dhe shëndetësisë gjatë sistemit komunist në universitetet, shkonit të afërmit e zyrtarëve, zbardhen qëndrimet e Hoxhës dhe Shehut në faqen 12 dhe në faqen 13 të gazetës Sot. Kryeministri paralajmëron drejtorët e hipotekave shkarkim nga puna dhe ndjekje penale për ata që zvarrisin dosjet në faqen 8. Pra pas skenat e vettingut, drejtoria e pastrimit parave rrëzon shumicën e gjyqtarëve, zbulohen transfertat në kompani offshore në faqen 9. Topalli e Patozi reagojnë për mbledhjen e Këshillit, Basha po mbron karrigen e tij, po çon PD-n drejt diktaturës, duhet ta rrëzojmë në faqen 7 të gazetës Sot. Nga Birçe Hasko, banaliteti i takon rrugës të mbahet sa më larg nga skema në faqen 18. Nga Sokol Kushta, javët e fundit të superiores do t'jenë plot me çuditëra. Kombëtarja e Panuçit shfryhet si balon në faqen 20. Shohim dhe komentet e analizat, cilat do të mund t'i lexoni në brendësi të gazetës Sot, nga faqja 16 deri në faqen 17, nga Sulejman Gjana, Brukseli nuk ka vend për pëllumxhufat. Anorimi i demokracisë nga fëmijët e diktaturës, nga Besi Bekteshi. Kur tymueset shiten si trëndafila mbi drejtësinë, nga Bardhyl Bejko. Të gjitha këto komente analiza mund t'i lexoni në brendësi në faqen 16 dhe 17 të gazetës Sot. E këtu kemi përfunduar, të nderuar shikues, edhe me këtë të përditshme për të shkuar këtë radhë tek e përditshmja tema. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: reagimi i ashpër i Topallit, Patozit e Bregut e premtja e zezë e PD-s në faqen 4 dhe në faqen 5. Lulzim Basha i del në mbrojtje njeriut që kërkon të bllokojë negociatat për Shqipërinë, Rama të vit turp në faqen 3. Gjyqtari pronar karburanti, zbardhet pasuria e Shkëlzen Selimit, a do t'jetë ai koka e radhës e vettingut në faqen 6 dhe në faqen 7. Historia e panjohur si u vravni Rustemi nga një mullixhi, ish shërptori Ahmet Zogut. Eqrembej Vlora ishte një kriminal dhe karagjoz, me vrasjen e tij drejtësia u vu në vend në faqen 10 dhe në faqen 11 të përditshmes tema. Të preferuarat e sheikëve, mollët shqiptare drejt tregjeve arabe në faqen 7. Në rubrikën Antena brenda familjes në gazetën Tema, sot do të mund të lexoni: Grigja shpjegon se Saljanusi është në gjurmët e Ramës. Në luftën e perëndimit me Rusin, Ballkani do t'jetë fush betejë në faqen 12 dhe në faqen 13. Një debat i lishëm publik
po të mos llogarisësh bashën, mban titullin shkrimi nga Merobaze, do të mund të lexoni të plot në faqen 8 të gazetës Tema. Lulzim Basha nuk është opozita, por mallkimi i saj, mban titullin në shkrimi nga Andi Bushati, të plot do të mund të lexoni në faqen 8 të gazetës Tema. PD-ja e Berishës vdiq, rrof PD-ja e Bashës nga Alfred Peza në faqen 9 të gazetës Tema. Këto të nderuar shikues ishin dhe titujt kryesor sa i përket gazetës Tema. Do të shkëputemi këtë radhë për të shkuar tek një tjetër e përditshme, do të jetë radha e përditshmes më të madhe sportive në vend, Panorama Sport. Dram në Shkodër, luftëtarit rëndit të stolin e Gjokës, vllaznia thyet në Shtëpia, Bazaj dhe Bregu dhurojnë spektakël për vendin e tretë. Trajneri Kuqe Blu mediton largimin, zbardhen prapaskenat me klubin në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës Panorama Sport. Juventus Napoli, Hysaj ka shansin e fundit për titull në faqen 14 dhe në faqen 15. Ndryshimi në staf, Behari dhe Vasili Ruçi për të shpëtuar flamurtari në faqen 5. Skënderbeu, Daja pa llogari, Partizani e mundin edhe me mungesa në faqen 7. Nga Partizani, Fezullau akord për 2 vite do të marrë 5.000 euro në muaj në faqen 6. Hafizi Superiores me 10 ekipe i erdhi fundi. Ish trajneri kombëtares, nëse kanë frikë aleancat, jo kujtoi Tirana Kuksi në faqen 12. Nga volejbolli për femra, kryevepër e Partizanit kampion pas 64 vitesh në faqen 13. Barcelona ngre trofeun e parë, Iniesta fenomenal në faqen 19. Nga Serie A Italis, Milani se një Turpin, Benevento e mund me 10 veta në faqen 16. Mourinho siguron finalen, sot luhet Chelsea Southampton në faqen 24 të Panorama Sport. Ish kapiteni Tomori Tirana, Ali Mehmeti nuk e vodhëm titullin në faqen 9 të gazetës Panorama Sport. Këto ishin dhe titujt kryesor sa i përket të gazetës Panorama Sport, të nderuar shikues. Do të rikthehemi edhe një herë në fund të gazetës shqiptare për të parë titujt kryesor të kësaj të përditshme. Gazeta shqiptare sot hapet me këtë kryetitull: Sherrën mes Ramës e Bashës për deputetin e Merkelit. Krishbaum kritikoi Ecurin pas raportit KS, kreu i PD-s fushat shpifje ndaj tij. Reagon në kryeministri, nuk e ka mik, por e respektoi. Luli ndaloi e Baltën deri në qershor, ndërhyn Doris Pak nuk shiten e blihen të gjithë si ti në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës shqiptare. Pjetër Marku, jeta në bunker, e kullën e braktisur, roj me ujë e sheqer. Historia 55 vjeçarit që vrau për kanun, më shitën motrën, s'mëlan të varrosja babain, më poshtëruan edhe gruan në faqen 6 të gazetës shqiptare. Për vjetori argjënd, sot 25 vjet Gazeta Shqiptare, më 22 prill 1993 nisi publikimi një prej gazetave të para të pavarura në vend, historia një marke të gazetarisë që u rrit u formsua në çerek shekulli të demokracisë, nga faqa 10 deri në faqen 11 të gazetës shqiptare. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, korrupsioni në Shqipëri përhapur në të gjithë qeverisjen, në faqen 5. Abuzimi me lejet e legalizimeve, 20 punonjës të Aluiznit në hetim, në faqen 9. Ministria 4.500 punonjës të burgjeve në sitën e Vetingut, janë 200 të prekur në faqen 6. Gulf Oil, mashtrimi me tollonat e naftës, kërkohet menaxheri, bllokohen asetet në faqen 7. Është vepra e Barletit burimi kryesor për Skënderbeun në suplementin Milosau të gazetës shqiptare. Shohim dhe opinionet e ditës në fund. I pari vjen nga Peter Sturm, problemi korean dhe zgjedhjet e mundshme në faqen 21. Opinioni tjetër sot mban firmën e Jorida Tabakut në faqen 22, do të mund ta lexoni të plot në titullin Tepsia e tenderave. Dhe këtu kemi përfunduar, të nderuar shikues, edhe me të përditshme nga Gazeta Shqiptare. Ishin këto titujt kryesor të përditshmeve shqiptare. Ne do të shkëputemi këtu për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak me edicionin informativ. Qëndroni me ne.